Allahu i lartë madhëruar shpesh herë në Kur'an i ka lajmëruar njerëzit në përgjithësi dhe muslimanët në veçanti për rrezikshmërinë e ndjekjes së shejtanit. Allahu xhelel xhelalu na ka treguar se ka një krijesë që kundërshtoi Zotin që në zanafillën e krijimit të njeriu të Ademit alayhi salatu selam, i cili nuk i u bind Zotit dhe ai shfaqi dhe shpalli një armiqësi të betuar kundrejt njeriu. Dhe për këtë arsye në shumë ajete Zoti xhelel xhelalu na ka treguar dhe na ka tërhequr vërejtjen duke qenë të vëmendshëm që ne mos bëhemi ndjeksat e djallit. Zoti xhelel xhelaluhu na tregon një ajet kuranor kur thotë: Siç bëri djalli i cili i thot njeriu, mos beso. Por kur të bëhet mohues, djalli i thot: Un nuk kam të bëj me ty. Në të vërtetë un i friksohem Allahut, Zotit të botëve. Natyrisht thot që fundi i këtyre të dyve është qëndrimi i përhershëm në zjarr. Ky është dënimi për të gjithë njerëzit e keqij. Zoti xhelel xhelalu në këtë ajet kuranor kur na tregon një ngjarje që ka ndodhur midis shejtanit dhe njeriu. Pasi shejtani e mashtroi dhe e devijoi njeriu dhe pasi ai mohoi dhe ra në paganizëm dhe idhujtari, shejtani u distancu duke thënë nuk kam frikë Zotit. Kështu pretendon ai. Prandaj Zoti xhelel xhelalu e mbyll ajetin kuranor kur thot natyrisht që fundi i këtyre të dyve, pra qof shejtani, po qof dhe njeriu, është qëndrimi i përhershëm në zjarr. Ky është dënim për të gjithë njerëzit e këqij. Çfarë ndodhi me këtë ajet kuranor? Tregon Imam Ibn Kethiri ngjarje se ky ajet realisht pati një shkak zbritje këtij ajeti. Ka ndodhur një ngjarje tek Benu Israilët, tek hebrejt, ku ishte një njeri i cili adhurues i madh i Zotit që njihesh në atë zonë dhe quhesh adhuruesi Bersisa, kështu e kishte emrin. Dhe ky un pa e tregoj shkurtimisht këtë ngjarje që ishte njëri i devotshëm, njëri adhurues, njëri që rrinte veç njerëzve, merresh vetëm me adhurimin dhe ishte në atë vend që u njoh. Dhe ishin ja tre vëllezër të cilët donin të emigronin për punë dhe thanë kemi një motor, po s'dim ku ta çojmë. Sepse doshin një njeri që të kujdesesh për të dhe tha njeriu më i besueshëm për ne është Bersisa. Ky adhuruesi. Dhe u lutën atij i thanë shiko, ne po i bëjmë një vend motrës tonë këtu, vetëm ti thjesht hapi syt, që mos vi dikush ta ngacmoj. Dhe thot, më pas ky njeriu pranoi dhe me kalimin e kohës, pasi këta njerëz ikën, këta vëllezër, i vjen shejtani dhe i thot, dërgoj pak ushqim se ka nevojë për ushqim. Më pas i thot, shkëmbet dy fjalë me këtë grua, me këtë vajzë. Dhe siç thot profeti Ali sallallahu alajhi wasallam kur dy persona, pra një mashkull dhe një femër veçohen me njëri tjetrin, i treti i tyre është shejtani, thot profeti Ali sallallahu alajhi wasallam. Dhe momentin që ky person filloi dhe u veçu, atëherë filloi diçka në zemrën e këtij personi ndaj saj. Dhe më pas thot profeti Ali sallallahu alajhi wasallam ra në imoralitet, më pas ajo mbeti shtatzën, më pas lindi fëmijë dhe erdhi shejtani dhe i thot këtij adhuruesit, thot është turp për ty, ta marrin vesh gjithë dhe do të vinë dhe vlezërit dhe do të kesh belat të madhe. Thot shiko, vrita dhe fëmin edhe gruan, atë vajzën. Dhe thot, më pas varosi dhe askush nuk do të amari vesh, dhe thua i vdish se i erdi një smundje e që këshu harohat. Dhe ti me të Zotin tënë kërkoj fale dhe Zotin është falës i madhë. Më pas thot, e bëri dhe printin. E vrau dhe atë, edhe fëmin edhe gruan. Dhe ku erdhen vlezërit, i tha këtë fjalë. Atëherë vëllezërit e besuan se njëri devotshëm. Më pas kur ikën në shtëpi, i del shejtani të tre vëllezërve në ëndër dhe i thot: Bersisa u ka vrarë edhe motrën, por t'u a verifikoj që motra juaj është bërë dhe me fëmijë, sepse ai njeri është imoral. Dhe i tregoi ngjarën në ëndër. Dhe thot: Varrin e kanë filan vend. Dhe kur shkuan dhe panë në varr fëmijën edhe gruan edhe vajzën, e kuptuan se ai e kishte bërë dhe ai e pohoi. Dhe më pas e donon breti, pra i pari i vendit, dhe vendos që do të vdesi dhe vendos në kryqëzim. I shkon shejtani këtij personit, siç e përmend Imam Ibn Kethiri këtë ngjarje, i shkon shejtani këtij personit dhe i thot: "Shiko, thot, a e di se kush e bëri gjithë këtë ngjarje? Unë e bëra. Unë isha ai që të futa në këtë bela kaq të madhe, jam i vetmi që do të nxjerr nga kjo bela." I thot: "Po si? Thjesht më bëj një seshë dhe mu, dhe unë pastaj të nxjerr nga kjo situatë."
Dhe ai thot unë nuk bëj dot sejdë, se sejdja do thot me fytyrën në tokë, se jam i kryzum. Thot sprish punë, me shenjën tënde me kokë, po e bërë këtë veprim, unë të shpëtoj nga kjo ngjarje, largohesh nga ky vend, harrohesh prej këtij vendi, kur të shkosh në atë vend tjetër, fillon një jetë të re, i devoçëm pendohet Zotit dhe kalon. U detyru dhe i bëri një shenjë, pra sejdë, i thot shejtani këtë fjalë. Thot kur thot Allahu xhelel xhelaluhu kemethel shejtani idh qala lil insani kfur, si shembulli i djallit i cili tha njeriu mos beso, pra moho. Por thot kur kuj bëhet mohues, pra arrin deri në këtë drejxhe, atëherë shejtani pasi arrin qëllimin e tij thot un nuk bëj atë që bën ti, sepse un kam frikë Zotin e botëve. Thot Zoti xhelel xhelaluhu natyrisht që fundi i këtyre të dyve është qëndrimi i përhershëm në zjarr, pra qofsi shejtanit, i cili e devijoi krijesën, njeriu, qoftë edhe këtij njeriu i cili ra pre e kurtheve të shejtanit, thotë ky është dënimi për të gjithë njerëzit e këtij, thotë Allahu xhelel xhelaluhu. Pra njëri adhurues, po në momentin që shejtani, sepse ai ka një armiqsi të madhe me njeriu, nga adhurues e bëri moral, nga imoral e bëri vrasës dhe nga vrasës e bëri pagan i dhujtar. Vëllezër, Allahu xhelel xhelaluhu na tregon në një ajet tjetër kuranor kur thot: "O bita Ademit, le të mos ju mashtroj kush se si djalli, ashtu siç i nxori prindërit tuaj nga xheneti, duke u azhveshur rrobet për t'u dukur vendet e turpshme. Ai është ai dhe pasuesit e tij ju shohin ju, për nga ju nuk i shihni ata. Ne i kemi bër djajt, pra shejtanët roja të atyre që nuk besojnë." Pra Zoti xhelel xhelaluhu po na tregon se mos bim preh e mashtrimit, sepse ai realisht mashtroi dhe prindit tan, të cilët ndodheshin xhenet, Ademi dhe Havaja, dhe më pas dolën nga xheneti për shkak të mashtrimit që i bëri shejtani. Prandaj Zoti xhelel xhelaluhu kur thot në ajetin tjetër kuranor, thot mos i ndiqni gjurmët e djallit, sepse ai është një mend armiku juaj i hapur. Ai ju nxit vetëm në të këqija dhe në vepra të turpshme, dhe të flisni për Allahun gjërat që ju nuk i dini. Pra Zoti xhelel xhelaluhu po na tregon që mos i ndjekim hapat e shejtanit, pse? Sepse ai e devion njeriu. Dhe hapat e shejtanit, kur nga gjërat më kryesore që arrin shejtani për devijuar njeriu, është ta devijojnë besim. Pa arriti këtë gjë, ka arrit çdo gjë. Prandaj dhe besimtari duhet të jetë i kujdesshëm mos të ndjeki hapat e shejtanit apo hapat e atyre njerëzve djallëzor, shejtan, të cilët u devijojnë besimin e njerëzve. Siç po ndodhi sot për ditë në Shqipëri, çdo ditë lindin vende që quhen në thonjza vende të mira. Një ziqeri atje se ka dalë i vend i mirë gjen dërman. Shkon filan vend se kanë gjen njerëzit dërman. Një ziqeri atje më tan se kanë gjen njerëzit dërman. Të gjithë këto janë djallëzor, shejtan, të cilët kanë për qëllim që t'i largojnë njerëzit prej besimit të saktë. Këto vende që quhen vende të mira, që realisht në besimin ton janë vendet djallëzore, shejtane, që Zoti xhelel xhelaluhu nuk na ka treguar asgjë në Kur'an dhe as profeti Muhammed alayhi salatu sallam. Prandaj besimtari duhet të jetë i kujdesshëm mos bi preh e kurtheve të shejtanit dhe duke e marr besimin e tij dhe ta shihësi shpirtin e tij ndaj ca thashë themeve të njerëzve duke thënë: "Ore, kanë hyrë pa kam dhe kanë dalë me kam, ore kanë gjetë njerëzit dërman atje në atë vend." Absolutisht nuk është e vërtetë. Për të vërtetuar këtë gjë duhet patjetër një shpallje prej Zotit. Për sa kohë Zoti nuk na ka treguar neve në Kur'an, dhe as profeti Muhammed alayhi salatu sallam nuk na ka treguar gjën hadith, të gjithë këto janë vendje djallëzore dhe qëllime djallëzore për të marrë muslimanën nga besimi i vërtetë që ndodhen në Islam, ti largojnë nga ky besim dhe të bëhen pagan. Dhe më pas vjen kjo fjalë e shejtanit i cili i thot njerëzve, këtë që do t'i thot, siç thot Zoti xhelel xhelaluhu, shejtani kur dalin ditën e Kiametit do të marrë një ligjërat. Unë me këtë mbyll, do të marrë një ligjërat kur do t'i thot gjithë njerëzve. Gjojnë ligjëratën e shejtanit që do t'i thot këtyre njerëzve që i devijoi qoftë në besimin e tyre, po qoftë në moralin e tyre. Do t'i thot Allahu xhelel xhelaluhu, dhe kur të marrë fund puna, pra ku njerëzit do të futen në zjarr dhe tjerë do të futen në xhenet, atëherë thot djalli do të thot në xhehenem. Do të marrë një fjalim dhe do të thot: "Vërtet Allahu ju bërë një premtim të vërtet. Edhe unë ju premtova, por ju mashtrova. Unë nuk kam pasur kur farë pushteti mbi ju." Se realisht shejtani nuk ka pas pushtet mbi njerëzit, po thjesht ka përshpërit keveshje e tyre, dhe ata më pas ndoqen djallin dhe bën atë që bën.
Prandaj thot Zoti Xhelel Xhelalu, vazhdon shejtani dhe thot, unë nuk kam pasur kur farë pushtetin bi ju, unë thjesht ju thira e ju mu përgjigjet. Prandaj, mos më qërtoni mua, pra në këtë dit, mos më qërtoni mua për qërtoni veten, unë nuk jam shpëtimtari juar, do t'i thot shejtani, e as ju nuk jeni shpëtimtarët e mi. Unë tani e mohoj që më bët ortak me Allahun, pra unë e mohoj atë veprim edhe atë besim gabum që ju bët, dhe atë besim që Zoti nuk ja porositin Kur'an dhe asë profeti Muhammed Ali Saratu Saran, dhe shejtani dhe të thot, unë tani e mohoj që më bët ortak me Allahun adhurim, vërtet ke gjbërsit do të kenë një dënim të dhëmshëm. Dhe Zoti Xhelel Xhelalu do t'i thot këtyre, pasi njerëzit në atë moment e kuptojnë për besimin e gabuar që patën, pra të atë ndjekjen djallëzore të njerëzve apo të djajve që ata ndoqën, do t'a kuptojnë dhe do të qërtojnë veten, apo do të bërtasin, apo do të qajnë pa asgjë, nuk i vlen para Zotit Xhelel Xhelalu kur dalin në kiamet, dhe thot Zotit Xhelel Xhelalu do t'i thot atyre, a i do t'u thot, rini aty të përbuzur dhe mos flisni më asgjë. Nuk ka gjë më të keqe, kur njerëzit ndodhen në zjarin e gjehenemi dhe kërkon shpëtim, thot Zotit Xhelel Xhelalu mos flisni dhe rini aty në atë vënd. Pra që do thot, Zotit në rujt, ata të cilët nuk ndodhen në këtë besim, nuk e vërtetojnë fjallën la ilaha illallah, po ndjekin këto thashethemet, ndjekin këto besimet e devijuar, duke menduar se në filan shkam, filan grop, filan rap, apo filan në filan vënd, ka vëndet mira që po të nesë shigja ty të zgjidhët halli, të gjithë to janë vëndet djallëzore, që nuk kanë të bëjnë fare me besimin islam, sepse Allahu Xhelel Xhelalu na ka përshkruar besimin të pastër si dilli, dhe nuk mund devijoj për këti besimit vetëm ai i cili është i devijuar. Prandaj, i bëjmë thirrje çdo besimtari musliman që mos bih preh e kësaj propagande të keqe që të largohen nga besimi i tyre dhe të bëhen pagan, idhujtar, duke nezur qerin majtas apo djathës dhe duke menduar se do të zgjidhen hallet dhe do të gjejnë dërman, absolutisht as halli nuk do të zgjidhet, as dërman nuk do kenë, përkundrazi vetëm thjesht marrin atë zemrimin dhe Allahu na ruaj dhe mallkimin e Zotit ndaj këtij besimi të gabuar dhe të devijuar. Elusim Allahun që të na ruaj besimin ton dhe lusim Zotin Xhelel Xhelalu që të na forcojë dhe të na bëjë të qëndrueshëm në këtë besim. Vëllezër, Allahu Xhelel Xhelalu në shumë ajete i bën thirrje besimtarëve dhe muslimanëve duke i thënë që mos i ndiqni hapat e djallit. Realisht shejtani është armiku i Zotit, po dhe armiku i njerëzimit. Dhe ai nuk ka për qëllim vetëm thjesht degradimin dhe devijimin e njerëzve, dhe në mënyrë të veçantë dhe e muslimanëve. Për këtë arsye, degradimi më i madh që arrin shejtani tek njeriu është degradimi në besim. Nëse njerëzit degradohen në besim, devijojnë në besim, atëherë çdo gjë që vjen pas është më e lehtë për të. Prandaj i shohim njerëzit me morale të tilla të këtij niveli sepse ato janë të degraduar në besim. Dhe më pas, nga që janë të degraduar në besim, pagan dhe nuk e kuptojnë të vërtetën dhe mendojnë se Zoti, siç është Zoti në Islam, është dhe të tjerët. Kjo është një nga gabimet më të mëdha. Dhe çfarë ndodh? Ndodh problemin dhe fillon ato devijimet në moral, sikurse dalin këta njerëz të cilët i thonë vetes ylbera, që thonë ne kemi drejtën tonë, jemi i sojtë me të gjithë, pra njerëzit të cilët e shohin këtë gjë si gjë negative, nuk duhet ta shohin negative. Kjo rrjedh origjina e kësaj është besimi. Kur devijon besim, fillon dhe devijon dhe në moral dhe pastaj bëhet imorali, homoseksuali. Të gjithë këta njerëz negativ bëhen si njerëz normal, që shoqëria e ndershme duhet t'i pranojë ato të pandershmit si njerëz të ndershëm. E gjithë kjo është për kurtheve të shejtanit, i cili e bën të keqen të mirë dhe të mirën e bën të keqen. Elusim Zotin edhe një herë që të na ruaj neve besimin ton, dhe elusim Allahun Xhelel Xhelalu që të na bëjë të qëndrueshëm në këtë besim, dhe elusim Zotin Xhelel Xhelalu që të na ruaj nga kurthet e shejtanit, nga devijimi që ai bën ndaj njerëzve, qoftë në besim, qoftë në moral. Elusim Zotin Xhelel Xhelalu që të na i falë gjënat tona. Le të lusim atë, sikur se në bashkojnë në këtë vënd, në bashkojnë në gjenetin e ti Firdaus.